Aktualisht në spitalin Shevqet Ndroqi dhe spitalin infektiv po trajtohen 119 pacientë të konfirmuar me COVID-19, 22 pacientë janë në terapi intensive dhe 4 raste janë të intubuar. Po ashtu në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2, përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv COVID-19, po vijojnë të marrin trajtim dhe pacientë të dyshuar, të cilët po trajtohen sipas protokolleve të përcaktuara. Edhe pas përpjekjeve të stafeve mjekësore, sërisht kemi 6 pacientë të cilët kanë humbur betejën ndaj COVID-19, 3 qytetar nga Durrësi, 64 vjeçar, 65 vjeçar dhe 69 vjeçar, me sëmundje bashkëshoqëruese. Kemi sërisht një vdekje, 72 vjeçar nga Fieri, 73 vjeçar nga Korça dhe një 78 vjeçare nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve.